When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. I wanna hide. Arbias Bayraktari, Mateo Brahimi, Stevie Boka, Vetoni Drizi, Julia dhe produksioni ka rënë dakord që ju të jeni grupi më I ri X Factor. Shumë suksese. Kategorinë e grupeve kemi dy formacione djemsh, njëri prej tyre vjen tani Ani Çuna është rada juaj. Si jemi? Mirë. Si jemi zgjuar sot? Jo sikur shkonin në shkollë, sikur shkonin në një provim tjetër lloj, shumë të rëndësishëm. Jemi zgjuar shumë shpejt në fakt se duhet të zgjohet edhe zëri nga gjumi, po është shumë të lumtur jemi që kemi ardhur këtu. I dhatë ndonjë kafe ekspres zërit që të zgjohej apo bëhet shumë vokalica? Për me të vokalica. Dhe kënga që do të impresionoj sot antaren e juris që drejton kategorinë tuaj është Blue Breathe Easy. Është këngë e vështirë? Po. E keni përgatit mirë Çuna? Po. Do t'i dëgjoni tani me Can't Breathe Easy, ju uroj shumë suksese, forca Çuna dhe çuditëni. Antarin e juris. Treguan që pas kam zërë. Ishin edhe shumë tamër, në fakt. Shumë